Pas turpërimit në Tiran, Polonia vendosi të largoj trenierin Fernando Santos. Aventura portugesit në krye të stolit zjati vetëm 5 ndeshje në kualifikueset Euro 2024. Ai u akuzua si fajtori kryesor për rënjën e skuadrës, që ka humbur shanset për të kualifikuar në aktivitetin më të rëndësishëm kontinental. Sipas mediave polake, Federata e Futbollit në Poloni e ka marrë vendimin dhe po punon që zgjidhja e kontratës të realizohet me klas, për ta bërë sa më pak të dhimbshme ndarjen. Për prishjen e marrëveshjes me Santos, polakët mund të jenë të detyruar të paguajnë rreth 320.000 euro, pagën e 2 muajve të mbetur të marrëveshjes me trajnerin. Në dekadën e fundit, fati i trajnerit luzitan ka qenë i lidhur ngushtë me kombëtaren shqiptare. Pas fitores historike të Shqipërisë në Portugali në vitin 2014, Santos u emërua në krye të stolit përfaqësues. Me portugezët ai fitoi 2 trofe ndërkombëtare, Euro 2016 dhe Nations League në vitin 2019. Shqipëria ndikoi sërish në karrierën e 68-vjeçarit, por në anën e kundërt, pas sherrit me Cristiano Ronaldo në përfaqësuese dhe dështimin në stolin e Polonisë, ku qezind mund të kenë vulosur pensionin e parakohshëm të Fernando Santos. Trajneri u largua nga aeroporti Rinasit me kokën ulur, duke shumë i zhgënjur nga rezultati dhe i mërzitur nga shkarkimi. Ciao mister, ciao. Tifozët shqiptar nuk humbën rastin ta përcjellin, duke i uruar fat në të ardhmen.